Pushimet për familjen Haliti nga Gjilani kanë rezultuar fatale për shkak të humbjes së jetës së tre familjarëve. Sipas zburimeve nga policia, mësohet se tre familjarë dyshohet se kanë humbur jetën si shkak I kërpudhave të helmuara. Gjithë dinamikën e ngjarjes e ka zbardhur nëpërmjet një deklarate urgjencia sëmundjeve të brendshme pranë QSO-s. Para ditën e datës 6 maj 2021, në urgjencën e sëmundjeve të brendshme QSO-NT, pacientët IH, mosha 78 vjeç, AH, mosha 56 vjeç dhe FH, mosha 47 vjeç, janë paraqitur me ambulancë me diagnozë intoksikacion nga kërpudha. Gjendja e pacientëve paraqitej e rëndë. Pasi janë kryer të gjitha ekzaminimet dhe konsultat sipas protokolleve mjekësore të urgjencës dhe janë hospitalizuar fillimisht në shërbimin e toksikologjisë dhe më pas në mbrëmje për shkak se gjendja e tyre u përkeqësua, u transferuan në shërbimin e reanimacionit qendror. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, ata kanë ndëruar jetë pranë këtij shërbimi. Pacientja IH në datën 6 maj 2021, pacienti AH në datën 7 maj 2021 dhe pacientja FH në datën 8 maj 2021. Djali familjes Haliti, Hakiu, reagoi mbi ngjarjen nga Gjilani. Ngjarja ka rrjedh, janë infektu pi disa ushqimeve, pi ushqimeve që I kanë ngran ushqim. Diçka që është shqetësuese për neve, dhe e pa përballueshme për familjen tonë është tretmani neglizhenca mos tretmani I dur në shërbimin spitalor të Manzës. Nga shërbimi I urgjencës në Manës këto akuza mohohen. Protokolli në informacionin tim është ndjekur I plot nga mjekët dhe shërbimi është dhënë I plot sipas gjithë protokolleve nga qendra jonë shëndetësore. Ato kanë ardhur me disa nga shenjat dhe sëmundjes, si që normalisht vinë goxha pacient. Arsyen, në rrath parë duhet dim arsyen sepse ka ndëruar jetë, që të flasim më tutje. Mjekimi I është bërë, shërbimi I është bërë nga dy kolegët tanë, edhe nga informacioni që kam nga kolegët, ato kanë ikur në gjendje të mirë shëndetësore nga qendra shëndetësore Manës, pas trajtimit që kanë marë. Edhe kur kanë ardhur nuk është se kanë qenë me një gjendje të rënduar shëndetësore, gjendje të lehtë kanë qenë, por kanë hivur më mirë se çka kanë ardhur. Policia ndërkaq po punon për hetimin dhe zbardhjen e plotë të ngjarjes.